Regjistrimi i tokave bujqësore mbetet një problem mjaft i prekshëm në Shqipëri. Gjatë prezantimit të drejtorit të Agjencisë së Kadastrës, zëvendës kryeministri Erjon Braçe theksoi se sfidë do të jetë regjistrimi i pronave që janë ende me akt të marrjes në përdorim me vendim të komisioneve të ndarjes së tokave. Kemi rreth 220.000 familje fshatare në aktin e marrjes së tokës në përdorim të paregjistruar, dhe kjo është sfida më e madhe që pret dhe ka përpara kadastra shqiptar. Kemi ende 20.000 familje që nuk janë pajisur në aktin e marrjes tokës në përdorim apo në pronësi. Braçe kërkoi bashkëpunim të institucioneve për regjistrimin e tokave bujqësore. Jan bashkitë ato që duhet shtyjnë proceset përpara. Jan bashkitë ato që duhet presin aplikimet e qytetarëve. Jan bashkitë ato që duhet jenë të interesuara që ky proces përfundojë sa më parë të mundur. Drejtori i Agjencisë së Kadastrës premtoi se në vëmendje të veçantë tashmë do të jetë përmirësimi i hartografisë. Mund të them vetëm që reforma do të jetë në të tre drejtimet. Do të jetë një reformë thelbësore në hartografi që ka qenë sëmundja e përhershme këtyre tre dekadave, reformë thelbësore në shërbime dhe në sistemet e shërbimit dhe reformë thelbësore në burimet njerëzore. Krimi i Agjencisë së Kadastrës synon që të ulë burokracitë e qytetarëve për zgjidhjen e problematikave me pronësinë.